Kam është diku luqë unë me emrat përveçëm, ky edhe ky edhe ky edhe ky. Ky është një trend i tërë. Dhe si çështë. Po atëherë na i thuaj pra për kë ke pasur? O ti, këtë kanë gjithë të mundu me të kërko emra ti. Ti kuptohet e që them unë, thelbin e asaj që them unë. Po se... Më të kërko emra ti. Të them të drejtën, unë mendova për këta që po bëjnë filmat... Po kujtove ti, pse kujtove ti? Pse kujtove ti? Pse kujtove ti? Nga biseda. Pse kujtove ti? Edhe media, pse kujtove? Për këta, pse? Sepse këta, mbase nga që këta kanë prodhuar së fundmi, profesor. Urdhro. Mbase këta kanë prodhuar së fundmi, mos është se ne kemi bërë, dëgjoj, ne kemi bërë edhe komedi. Ne kemi prodhuar së fundmi, edhe Besnik Bisha ka prodhuar së fundmi. Por asnjëherë nuk kemi shprehur. Si që Fredi, ne, dëgjoj tani. Këta janë që kanë prodhuar. Do të thonë shikojmë kolegë që jo çdo gjë e tyre na pëlqen. Ne tributin që vetëm këta po prodhojnë. Jo, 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 ne ju pyetëm, ne ju pyetëm sa u futën ju vetë ju pyetëm. Ju thatë që këta janë që po prodhojnë. Jo, më jo, se janë këta.